أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلندريم ذلف دريم تكون زوت التمدريشم كريوس تجدسي سندوس نكت بوطن بوطن تيتر أطفالندرويم ذبتن بريتين ديم për shëndetit salavatës salamatunën për mësusin tonë Muhammed Mustafan sallallahu aleyhi vësallem, familët ti të ndërshme, shokët e ti besnik dhe mbëgjit ata të cilët e pasuan dhe do të pasojnë rrugën e ti diri në ditën kur të takonë më Allahun Gjelle Gjellalu. Të ndëruar dhe të respektuar dhezër dhe motra besimtar, ku do dhe nga do që në ndiqni, paqa dhe shpëtimi Allah të qofë mbi ju dhe mbi familje të uaja. Me që dersën e kaluar në ligjeratën e fundit, kemi diskutuar në lidhe me rëndësin e të qenurit i mirë dhe rëndësin e të qenurit për njerëzve të devoqëm, për njerëzve të mirë, me lejnë e Zotët të madrishëm, sot do t'i flasë disa fjalë në lidhe me atëse si të bëhemi të mirë duke pas parasysh misionin që ka njeriu në jetën e kësaj bote, duke pas parasysh përgjegjësinë që ka njeriu në jetën e kësaj bote, duke pas parasysh detyrat të cilat Zoti më dhëshëm ja ka dhënë njeriu në jetën e kësaj bote, ja vlen që të diskutohet dhe të debatohet rreth asaj se si të bëhemi të mirë, të ndëruar dhe të respektuar vëllezër për ta kuptuar më mirë këtë temë dhe për të bërë përpjekje që ta gjejmë veten në këto procedura derisa të bëhemi të mirë dhe të mirë të shkojmë te Zoti i Madhrishëm, unë kam dhënë temën në 3 pika. E para pra, si të bëhemi të mirë, e para njeriu është krijuar për është krijuar si qenie e mirë. Është jashtëzakonisht e rëndësishme me kuptu se cili njeri do dhe kur do herë që ka fat me arë njëtë në kësej bote, është më nëndësi me kuptu se njeriu është kriuar qenë një mirë dhe njeriu është kriuar për qenë mirë një mirë njetë në kse bote. Njeriu nuk është kriuar për qenë i keqë në këtë botë dhe se njeriu nuk ka ardhë me mision shkatrua në këtë botë, për ka ardhë për qenë njëri i mirë në rëdhë parë në raport me zote në madrishum dhe pastaj në raport me kresat me cilat jeton njetë në kse bote. Të ndëruar dhe të respektuar dhe zë kur e kuptojmë se jemi krijuar për të qenë të mirë dhe jemi krijuar për të bartë misionin më të mirë të mundshëm si përfaqe tokës, që ne ka besu Zotë i madhëri në radhë parë si njerëz e pas taj si besimtar, që e kuptojmë këtë rëndësi, atëre bëjmë përpjekje maksimale për të qenë të mirë në jetë në kse bote. Pra në që ofse të dëshirojmë të bëmi të mirë, në radhë parë du të kuptojmë se jemi krijuar për të qenë të mirë jemi kryuar për të ndërtuar, jo për të shkatruar. Jemi kryuar për të kryu vlera dhe jo për të instaluan të vlera. Jemi kryuar si njerëz të cërët do të dominojmë tokën dhe do të pra ta u dheqmi jetë njërzore në mënyrë më të mirë të mundshme. Në është besuar emaneti maneti më mëj madhë për Zotit Madrishum, në është besuar liba e shenjta dhe në mesin e këti njerëzimi Zotit Madrishum ka dërguar për Pra njeri është qenje është qenja të cënë Zotë i madrishum e ka zgjedhur nga gjitha kriesat. Andaj në, në bazë njeriu pra është qenje mirë dhe a duhet pra do mëzdo të jeton si i mirë, të i promovon veprat si i mirë dhe të vdes si i mirë dhe të shkon botën tjetër të Zotë i madrishum si njeri i mirë. Të ndëruar dhe të respektuar dhe zër, kure kemi fjalën se Zotë i madrishum në vazhdimësi ka dërguar për nga mberë, për ta konsoliduar çënë njerëzore, për ta formuar personalitetin njerëj, për t'ia ja dhënë epitetin në kuptimin e plotë të fjalës njerëj. Kur e kemi fjalën këtu, na na bën dobi që të marrim shembull nga jeta e pejgamberit alayhis salam dhe jeta e pejgamberëve në përgjësi. Për shembull sot për shkak të kohës dhe në këtë temë ku kë kemi fjalën se njeriu është çeni i mirë dhe është krijuar për çeni i mirë, ja vlen ta përmendmi mi Sulejman alayhis salam, njëri prej pejgamberëve të mëdhtë e Zotit madhrishum, ai i cili kishte pasuri më shumë se çdo pejgamber tjetër dhe kishte pushtet në tokë më shumë se çdo njeri tjetër duke i përfshirë dhe sepse Sulejmani ka qenë njëri prej njerëzve që thuhet në histori njëri prej katër njerëzve që ka arritë me sundu botën asaj kohe të ndëruar dhe të respektuar vëllezër. Kur Zoti i Madhrishum Sulejmanit i dha pasuri, dhe i dha pushtet të madh, pushtet që ma askush kush për kresav nuk ka mundësi me arrit pushtetin e ti. Qka tha Suleiman e Lisram, e kemi fjanën se njeri du të me qeni mirë, nga se pushteti dhe pasuria nuk të bëjnë të mirë, pushteti dhe pasuria shpesh her bi në dorën njerëzve jo të mirë, por ka mundësi të janë në dorën njerëzve të mirë. Pra pasuria dhe pushtetet janë relevante, nuk janë faktor që të bëjnë të mirë, njeri ju du të jetë i mirë, pavarësisht a ka pushtet, a nuk ka pushtet. a ka pasuri, a nuk ka pasuri, në rrëtë parë du të me qenë njeri me virtyte, me vlera shtë më radhë. Kur Zotë i madrëshmi dha Sulejmanit pasuri, dhe i dha pështetit cili tha o Zotë am pushtet të madhë që asë kusht ketë ma pushtet si unë, më së kam rival në tokë, mas së meje se i përket sundimit dhe rendit në tokë. Pas atyre të mirave, qka tha Sulejman e Sram, tha o Zotë i madrëshmi, mund që të falenderoj ty për të mirat që mi ke dhënë mua dhe prindve të mi. Dhe çka tjetër? Tha udkhilni bi rahmetike fi ibadike salihin. Dhe me mëshirën tënde o Zot, bëhom për njerëzve të tu të devotshëm të mirë. Pra Sulejman alayhis salam nuk i mjaftoi pushteti. Nuk i mjaftoi pasuria, nga sa e dinte se këto dy faktor mund të janë dorën njerëzve më të pandërgjeshëm të mund shumë. Por Sulejmani tha o Zot, për veshtyrë të mira që më mi ke dhënë, pushtetin, sundimin dhe pasurinë, mund sa më o Zot me mëshirën tënde të për njerëzve tu të sinqert, të për njerëzve tu pra të mirë, pra të ndëruar dhe të respektuar vëllezër. Me çën njerë i mirë në jetën e botë dhe me dërzu shpirtin Allahu si njerë i mirë dhe me dal nesër para Zotit madhërisëm se njerë si njerë si i mirë, është misioni i secilit njerëz në jetës së bote, i cili don ta kupton realitetin jetës e jetës së bote. Dhe do dhe don me kuptuese relacioni me Zotin e madhreshum nuk krijohet përmes pasurisë as përmes pushtetit, por afërsia me Zotin varet se sa so ke qenë sinqert dhe sa so ke qenë mirë dhe sa so ke qenë i drejtë në jetën e bote. Dhe marr një shembull tjetër të Ibrahimit alay salam, i cili bën të dua duke thënë se rabbi hebli hukman wal hikni bis salihin o zoti i madhrishum ama urtsin bën për njerëzve që gjykoj me drejtësi dhe me mençuri wal hikni bis salihin <coughs> dhe futum në grupin e njerëzve të të mëshëm pastaj bëri një dua që do ta bëjmë se si për neve e tha Ibrahim alayhis salam waj'al li lisana sidqin fil akhirin dhe o zoti i madhrishum bënum për atyre njerëzve që përmendna për mirë edhe në brezat në vijim. Për atë ndëruar dhe të respektuar dhezër, për të jemi kryuar për të qenë të mirë. Madje zoti madrishën e ka dhënë 99 dhe të nënë mundësi, një të bote, për të qenë të mirë. Vetëm një mundësi e kemi me qenë të këshi. Dhe mundësia për me qenë të këshi, është kur ne i dëgjojmë, i dëgjojmë pra, e dëgjojmë shëjtanë në malkumë, i cili cilin e inpunon disa veprime një të kse bote, e pastaj na në nxjerr prej konceptit njerëj dhe na në nxjerr prej asaj etike për çel na ka krijuar Allahu dhe në fund na fundos dhe na turpron para Zotit të Madhrishëm. Pra na dha të nën mundësinë e ka dhën Zoti i Madhrishëm që të jemi të mirë sepse jemi krijuar për të qenë të mirë. Pra Ibrahimit tha o Zoti i bënum për atyre njerëzve të mirë dhe jo me kaç, por bëm edhe për atyre njerëzve që përmend na për mirë edhe mbrezat e nevojim dhe pra kur ta studiojmë dhe kur flasni për jetën e Ibrahimit, me të vërtetë lakmojmë që të jemi secili për neve në etikën e tij, në moralin e tij, në sjelljen e tij dhe në cilësi çfarë i ka pas Ibrahim alayhis isram. Pra kjo është e para, jemi krijuar për të qenë të mirë dhe askush nuk ka të drejtë të mendon ndryshe. Askush nuk ka të drejtë të na inpunon rrugën e gabuar, sepse ne jemi krijuar si kresa më e mirë në tokë dhe ne jemi krijuar për të qenë të mirë dhe për të çuar proceset e mira përpara. E dyta për të qenë mirë, si të bëhemi të mirë ne kemi fjalën, e dyta duhet të marrim mësim për njerëzve të mirë. Por çeni mirë, nuk mundesh me marr model një në keq, sepse në jetën tonë bashkëkohore, të ndëruar dhe të respektuar vëllezër dhe motra, në jetën tonë bash bashkëkohore, po na impunohen karaktere dhe figura të ndryshme si kurse neve përna servohën njerëz për të mërë model, njerëz të cilët fare nuk, nuk janë model për jetën tonë se besimtar, e asë për familjen tonë, e asë për shëqërin tonë. Propaganda të shumë të njëtë në këse bote, në kone të rubudhira shërje minen kone tonë, dalin në ske njerëz të ndryshëm të cilët në thonë se kjo është morali i njerëzimit, kjo është morali i njerëzve, e pra ne nuk mund të marmi moral dhe s'mund të marmi shembul njerëz të ndryshëm të cilët kanë dështuar në jetë në aspektin fetar, në aspektin familjar, në aspektin moral, në aspektin etik. Ata nuk janë shembull për neve. Ne do të marrim shembull njerëz të cilët i ka i ka përmend historia, i ka vlerësuar Zoti madhreshëm dhe i ka vlerësuar pejgamberi dhe njerëz të mirë gjatë gjithë historisë. Këta janë shembull për moralin tonë Andaj neve sot në jetën tonë të përditshme nuk guxojmë të marrim shembull njerëz të ndryshëm sepse propaganda i paraqet si të mirë në realitet kur i studion jetën e tyre vërejnë se nuk kanë asë një element pozitiv që ne mund të marrë me njëtën e përdiqme, asë në aspektin moral, asë në aspektin fetar, asë në aspektin komtar. Të ndëruar dhe të respektuar vëzër, ne duhet të marrë me mësim për njerëzve të mirë. Zoti i madhërishëm në thonë kuran, fa të biru, ja uril e meditoni, mendoni mirë, o ju larkë o ju që sheni larkë, pra mërë një mësim një jetën se bote, në qofë se dëshironi pra me rukëtu të sigur në jetën se bote, mërë një mësim për tjerve, për atyre që meritojnë të marë një mësim, dhe për atyre që janë shembul në jetën ton të përdiqme, shembulën ton në aspektin familjar dhe në aspektin shëqëror, të ndëruar dhe të respektuar vlezër, gabimin më të madhë, e bëjmë në qofë se marë për njëzë që së me marë në qofë dëshirom të bëmi të mirë, jo gjithë shka që nga shfaqët është i mirë. Ne nuk gudzojmë të marmi model njerë që ndoshtë të janë të mirë vetëm ku lujnë a i film. Por ne duhet të marmi model për njerës veral në jetën e përdiqme. Aturët të cilët me njerës në vetë në familje, me karakterin e vetë, me sielet e mira, me dituri, me menquri, kriojnë familje, kriojnë shëqri dhe bënë shemblë për tjertë. Kjo është shemblë dhe onë. Për ata të ndërua të respektuar dhe lezer, në shemblë e kemi të pengamert, shemblë në kemi të gjenata pare pengamberit, në gjithë aspektet, dhe pse jo shemblë mund të kemi dhe njëtën e përdiqme, prej djetar dhe të mdaj, prej njerëzve të menqur e kështu më radhë. Të ndërua dhe të respektuar dhe zër, kure kemi fjallën me marë mësim, me marë shemblë për njerëzve të mirë që të bëmi të mirë, kjo i përngjanë si shtrasmetohet në histori, se e bidardaja, radhjallanhu, në shoki për nga mberit së në Allah vë pas dheke se për nga transferohet dhe shkon në shamin e sot shum. Dhe transmiton njëri prej, prej shokve ti, thot një dit prej ditve e pam e bideldan, i cili pra mbjelte fidane, pem, me një rrug e cila e lidhte rrugën trektare mes shamit me kës e kështë mëral. Dhe kjo sahabi i ndershmi për nga mberit së në Allah me etikën e tij, me moralin e tij, me sjelljen e tij. Fillon me mbjell me, me mbjell pem në pleshëri. E shën njëri prej gjeneratës dytë. Thotë e bi derda. Po thie shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka qen shoku i pejgamberit. E ke poritu jetën e pejgamberit, ke transmetuar hadithe pe pejgamberit. Si është e mundur ti me ardh këtë gjendje pra me dar rrugëve dhe me mbjell pem? E budadoja i tha o filan, dëshiroj të bëm shembull për tjerë. Tha kjo është rrugë, që vinë të rektartë. Dhe ju e dini se në shkretir është janë temperaturat e larta. Tha unë për mbili pëmë, ndështë dikush për brezave të ri, tha gjatë rrugës për qështje të trektiz dhe të biznesit, ka lona për këtë rrugë edhe ullët në një, një pëmë dhe ndoshta i shkon mendja se dikush e ka mbil dhe e men një shembul, e me ka një shembul të mirë praktik në jetë e bote. Pra të ndëruar dhe të respektuar dhezët, ne do të marrim një shembull për njerëzve të ndershëm, për njerëzve të mirë, për njerëzve puntor, për njerëzve të, të vyshëm, që të bëmi të mirë, sepse ne nuk mund të bëmi të mirë të marrë shembull për të këshive. Allah u gjele gjelarë në porosin kuran që të mos bëmi për shkatrim të ardhe, të mos bëmi për atyre të cilë shkatrojnë gjithë shka, duke filluar nga koncepti i jetës, nga koncepti moral, nga koncepti etik, nga mënyra si ndërtohet familja, nga mënyra se si ndërtohet shoqëria. Pra mos për të bëhemi pa tyre që shkatrojnë çdo fundament të jetës njerëzore në tokë, pastaj kalojnë me një fazë tjetër dhe shkatrojnë pra edhe ata që shifën dhe që është fizike në jetën së bote. Pra ne duhet të marrim shembull për njerëzve të mirë. Kur marrim shembull për njerëzve të mirë, krahasojmë veten dhe shohim se jemi larg larg shembullit për të cilën po flet Kurani dhe po flet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar dhe të respektuar vëllezër, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur donin me krahasu veten, merrnin merrnin mësim pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne çofse ne dojmë me pa se sa peshojmë në jetën e botës, ne do të marrim shembull për shembullve të pejgamberit dhe shembullve të sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne çofse dëshirojmë të bëhemi të mirë, ne do të garojmë me njerëz të mirë. Ne do të hyjmë në garë me njerëz të mirë dhe jo me njerëz të këqij, sepse në jetën e kësaj bote shumë herë na mashtron shejtani dhe na dhëmë në peshore të gabuar dhe na thot krahaso veten me filanin. Dhe ndoshta filani është më keq se ti. Dhe thu po mirë, un jam mirë, sepse filani është i keq. Filani për shembull pin alkol. Filani është brutal. Filani është i pandërgjeshëm. Filani ban kështu, ban kështu dhe ti thu pronë jam mirë në krahasim me te. Pra ke hyrë peshorën e shejtanit sepse në qofë se dënë me ka një mirë, du të me marë mësima ta që është maj mirë se ti, dhe me pa vetën se ku je, dhe jo me marë me, me krasu vetën, me njështë të dështuar. Pra të ndëruar dhe të respektuar vëzër, e dyta për të qenë se si të bëmi të mirë, është të marë mi shembul pe njëzve të mirë, sepse nuk ka rrugdalje tjetër se bote, në jetën e botë, në qoftë se dëshirojmë me, me përmirësuar sjelljen tonë dhe me arrit në piedestalet më të larta të mundshme të cilat po flet Kurani i Kerimit dhe po nafton Kurani dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe treta dhezer, shembud, e treta të nderuar vëllezër, përveç vetë se duhet marr mi shembull. E treta ne duhet të shoqërohemi me njerëz të dijshëm dhe me njerëz të mirë. Nuk ka vlerë më të madhe në jetën e botës se sa me ta bë Zoti nasib, me ta bë Zoti risk me jetu me dietar dhe me jetu me njerëz të mirë. Nuk ka dhurat më të mirë mjetë e bote, se sa me u bati shok me njerës të mirë, dhe pse jo ti me u ba për djetarët të mdaj dhe për njerëve të sinqert. Të ndëruar dhe të respektuar vëzër, si ka në hadith për nga mberit, sallallahu a sallem, se zoti madhëri shumë i pas kanë shpirtrat në dorën e ti, ashtu si që i ka hilat Madris, pa dash me komentu në këtë qështje. Dhe thot për shpirtrave të njerëzve, i pas ka zxedhë për njerëz më të mije që që kanë shkel tokën. Thot pastaj pe pejgamberve, Zoti i Madhërisht më ka zgjedh shokt me jetu me pejgamber. E pastaj ka kriju shëqëri të ndryshme, të ndërrua të respektuar dhe pra nuk ka më mirë sesa sa me qenë me u shëqëru me djetarë dhe me njerës të mirë, në qofë se dëshiron me bëj mirë, të ndërua dhe të respektuar dhe dhe motra besimtarë, të rasmetohet prej fjalve të arta, që i ka shënu historia. Për fjalëve të arta të Lukmanit a.s. i cilë e vashdimsi i këshilon të familin e vetë. Dhe një për fjalëve ti që lidhet me këtë qështje, trasmetohë se Lukman i thotë, ja bunej, o birjem, o voglushim, i thot, birit vetë. Gjeli si lë ulema, o zahim hum biruk betejk, thotë o birë jem, shoqëroj dhe njerëzit e mirë, bën përpjekje maksimale, me kanë shok, me kanë me gjlise në rejthën e djetarve dhe të njerëzve të mirë. Dhe ulu para tyre në gjuj, tha se fejnë Allahe se nga se Zoti, juhil hikme. Zoti i madrishëm ju hil kulube binur e lhekme, tha Zotë i madrishëm i në zemrat me dritën e ursisë që kanë djetar dhe njerëzit e dëvotëshëm. Tha kema ju, ar, arda el mejtete, ashtu sishë në gjallët toka e vdekur pasi që të i shi i qetë, tha ashtu si që në gjallët toka e vdekur, kështu n'gjallën zemra, në gjallët e besimtarit, në qovë sa i shqoqërot me djetarë dhe me njerëz të mirë, të ndëruar dhe të respektuar vlezër, sa e sa njerëz dhe ju ka vdek në dhe ka njetu pa në dërgjegja gjatë, sa e sa njerëz ka njetu pa zemë në jetën se botën, dhe sa e sa njerëz kanë jetu pa ndjenjën e kësaj bote. Ju kanë vdek ndjenjat, i ka vdek ndërgjegja, i ka vdek, do të thonë zemra për shkak se e ka zgjedh rrugën e gabuar, u shoqëru me njerëz të dështuar dhe ka menduar se dimensioni i jetës është ky. Pra ti je në rrugë të gabuar. Prandaj të ndëruar të respektuar vëllezër, le të provojmë të shoqërohemi me njerëz të dishëm. Le të provojmë të shoqërohemi me njerëz të sinqert, me njerëz të mirë dhe do e shofë me se si ndryshon raporti on me jetën dhe se si ndryshon dëshira jon për jetën dhe se si e shohmë e lexojm kartën e jetës me një dimension krejtësisht tjetër. Pra, ata që kanë pas fat në thojë apo than, me kaluani periudhë të kohës të jetës së tyre me shoqëri të degeneruar dhe jo me njerëz të mirë. Dhe nëse Zoti i Madhërisëm ka dashmi mi përmisuh, i ka ja vë kanë ndryshu kajen duke i prunë shëqrit e mirë. Pëtë një atë njerëz, le të bëjnë krasime mes dy jetrave, jetës e cila në shëqrim e njerëz të gabuar, të pa dëshiruar, dhe në shëqrim e njerëz të mirë dhe të voqëm. Dhe shëfni se cili është dalimi. Pra në qofë se jenë mesin njerësve të mirë, kjo është dhurat për zotë në të rishëm. Dhe do t'ja sheharin këtë botë edhe në botën tjetër. Pra ne nuk kemi rudale tjetër, në dëshirojmë të bëmi të mirë, vetëm se ti shoqërojmë njerëz të mirë dhe ti shoqërojmë njerëz të dijshëm në jetën e kësaj bote. Të ndëruar dhe të respektuar vëllezër, është transmetuar një hadith që transmeton Buhariu dhe Muslimi për një shokut të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për Ebu Musa al-Ash'ari i cili tha se kam dëgjuar për nga duke pru një shembul të mirë për shoqrinë e mje dhe shoqrinë e keqe. Tha për nga mberi, sërallallu tha shembuli i atyre që rrin me shoqëri të mirë dhe i atyre që rrin me shoqëri të keqe, tha si kurse shembuli i ati i cili bart me vete parfim dhe shembuli i ati i cili pra është farkatar dhe punon në atë fabrikën e hekurit. Tha i cili shoqërot me ata cilë janë të mirë, tha i përngjonë si kurse ati që shetë parfim, tha shkontin dyqan me blej parfim, tha dhe në qofë se zblejnë, tha i ta jep një pjesë parfimit, po dhe në qofë se ti se merë një pjesë parfimit, të pak të në ke marë aromë prej distance, sepse jemi në ambient të pastër, jemi në ambient me aromë të kanëshme dhe vetëveti ju pra aroma, aroma pra është në gjitë në trupin tanë. Por dalim për atyre njerëzve që shëqruen me njerëz të këshi, dhe i për në gjanë si kurse farkatarit në atë farë fabrikën e vetë, edhepse farkatari është njëri për njerëz dhe që ka lëvdu pejgamberin sepse han prej dorës së tij, për njerëz së tij, por tu është e dhënë shembull e timit, e tymit, e jo të punës. Është dhënë shembull e tymit, e tymit. Tha pejgamberi sa, tha shembulli i shoqërisë së keqja sikur se shembulli i farkatarit. Qofse ke shku në dyqanin e ti, o do të do të ngjitet ai gac dhe ti djeg teshat, ose ti do të rruhesh pe gacat, por është e pamundshme me urujt pe arrojmë së keqja për shkak se aty, aty pra nxehet hekuri, shkrihet hekuri kështu me radhë. Pra shoqëria e keq është kjo të ndëruar vetë. Në qoftë se ti në mesin e tyre, mos pretendo se je i mirë. Qoftë se në shoqëri të gabuar, në shoqëri të degeneruar dhe shokët e tyre janë ata, ta kish parasysh se nuk mundunësh me qen pejt mirëve, sepse të paktën do të jenë era keqe. Të paktën do të njollosët pamja jote jashtme, figura jote jashtme. Për atë ne jemi të obliguar që në qofë se dëshirojmë të bëmi të mirë, të zgjedhme rrethin, e rrethi parë i juni është, pra janë dietartë dhe janë njerëzit e mirë që njohmi në jetën e kse bote. Të ndëruar dhe të respektuar vëzër, Zoti i madhërishëm, kur po fletë për botën arshme dhe në dëshkimin e botën arshme, e ka përmen edhe një grupë të njerëzit të thë ndëshkohën për shkak se s'kan pasë s'kan pas, nuk kanë qenë të shoqëruar me njerëz të mirë dhe Allah thotë se ma lana min shafiin wala sadiq al hamim, fa do të thojnë njerëzit nesër ku dështojnë para Zotit. Ku dështojnë nesër në xhenem, fa i thojnë Zotit o Zoti i madhreshëm, ne jemi këtu sepse s'kemë ndërmjetësues, nuk kemi shok të mirë që ndërmjetësojnë te ti. E as kemi pas shok të cilët për një mënyrë kanë dashur mirën, por gjithmonë na kanë zitë në të keqen dhe ja pra rezultati i është ky pra të ndëruar të respektuar vëllezër, qoftë dëshirojmë të bëhemi të mirë, ne duhet pra me shoqëruar njerëz të mirë, me dëgjuar njerëz të mirë dhe me marrë mësim për njerëz të mirë dhe po e përfundoj me një fjalë të një sahabiu të ndershëm i cili thotë se thotë me bardh gur me njerëz të mirë është më mirë se sa me hang amëlzim me njerëz të këqij. Në jetën e kësaj më e mirë dhe më ndershmë është e vështirë, ka përmen ngurin për shkak se nga njerë për shkak cilëve të mira dë vështërsohet jeta. Pra më mirë është që ti me u shëqru me njerës të mirë edhe në qofë se dukët se kje problem njëtë e se botë e mi e realizu që dhime tua. Më mirë është më, reali... më shëqru me njerës të mirë se sa me njerës të këqi edhe në qofë se dukët se jetë është ambël për ta kishë parasyrë se fundi është i keqë për atë ndëruar dhe të respektuar vlezët dhe motërë besimtarë në dersën para prak, tham se duhet të bëmi të mirë, do mos dëshmërisht. Dhe sot tham se si të bëmi të mirë, dhe tham në rrëtë parë të kuptojmë se jemi kryuar për të qenë të mirë. Në ndy tham se duhet të marmi shemblë për njerëzve të mirë, edhe në qofë për distance, dhe e treta në duhet të shoqrohemi me njerëz të mirë, me djetarë dhe njerëz të mirë, në qofë se dëshirojmë të bëmi të mirë, dhe inshallah o në dersën e arshëm, do të flasim se cila është pozita e njerëzve të mirë në këtë botë dhe në botën tjetër. Ju lënë emanetin Allahu ta zeuxhel deri në ligjratën e ardhshme. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.